A ka shkaktar të tjerë që e lidhin vonesën e të folurit pikërisht me problematikat e tjera shëndetësore, ndoshta neurologjike, that pak më parë edhe autizmi, por le ti marrim pak më konkretisht. Mund të ndodhi për shembull që një komplikacion gjatë lindjes, që Po? në një fraksion në një sekond, për shembull, si fraksion sekondi, truri i fëmijës mos furnizohet me oksigjen, dhe mund të ndodhi që fëmija të ketë hipotoni, pra një paralizë cerebrale, nuk prek anën intelektuale, por prek pjesën motore, dhe ka një motorik më të dobët, ka hipotoni, ka jarg, fillon të eci më nga dalë, dhe me nësi ritëm, fillon të eci më avash se fëmijët e tjerë, pra në qëfë se fëmijët ngrihen një vjeç, ose në 11 muaj, apo në 10 muaj, që mund ndodhi, mund të ndodhi që këta fëmijë mund të vend 3 vjeç edhe ende nuk kanë filluar që të ecin mirë. Do të thotë që karakterizohet nga një hipotoni totale dhe logopedi në të pjesë bën forcimin e muskulaturës të aparatit të folurit. Ka raste kur mund të plotësoj edhe pjesën e fizioterapeutit, po që gjithsesi ajo është... Të shkojnë të kombinuara. Po, pa diskutim të shkojnë të kombinuara që muskulatura e fëmijës të forcohet dhe të ketë mundësi që të ose aparati i tij të folur të përgatitet për të zhvilluar të folur. Ama ka shans, pra nuk mund të themi që ky fëmijë nuk mund të ketë shans për të folur apo jo. Pa diskutim që ka shans dhe kjo është e rëndësishme. Sa më herët të nis trajtimi aq më shpejt kapet, por që thash është një shkak. Ta kuptojnë prindërit këtë. Shikoj, kuptohet tek të vjellat e para. Kuptohet që ka muskulaturë të dobët, që nuk mban dot kokën drejt. Po. Pra, lëviz koka ose i bie, të vjellat e shpeshta, do jo kthimi i ushqimit sipër, por jargët e shpeshta që ka fëmia, pra janë një shenjë që muskulatura e tij është më dobët se ajo që do duhet të ishte normale. Te vajzat është pak më ose muskulatura apo tonusi muskular fillon të forcohet pak më vonë. Dhe nëse do të kemi dy fëmijë me hipotoni, djali ka predispozitë që të forcohet pak më shpejt, ndoshta në moshën 2 vjeç ose 2 vjeç e gjysmë dhe vajzat me 3 ose me 6 muaj vonesë. Faktorë të tjerë thash mund të jenë ambiental, mund të jenë të trashëguar, mund të jenë komplikacione genetike. Për shembull, te autizmi mendohet që është problemi geneve, do të thonë genet NHE, NH9, kur ndodh replikimi kromozomeve, jep autizmin.